një platformë me të këtë. Po, po, keni radhën ju? Tash. Inshallah bre bien një pyetje e mirë zojës Selvetë. Jo, të mira kanë qenë, të mira. Të mira, të mira. Jo, kur ti lexoj të mira, kur pëlqejnë shumë. Si të largohemi nga persona toksik? Hajde, thash. Na trego se është smundje virale, është virale. Kronike bulldogët. Me kohë, me informacionet shumë ta që kemi edhe në për rjetët sociale, kemi fillu shumica e njerëz me kuptu se ekzistoj njerëz nga të cilët duhet me u largu domosdoshmërisht. Për shkak se ajo energjia negative e ty në ndikon drejt për drejt në aspektin emocional, në ndjenja tona, edhe mënyra si me u largu është letë, por pa e lëndu atë person, pa mbarësisht që është person i tillë, mund të lëndohet. E ne, kur nuk dojmë të lëndojmë dikën, dhe jemi ashtu të formulume, e bojmë njërën shumë të që largojmë nga dalë, jo me refuzu, jo me i thonjë jo vazhdimisht, por në njërë të heshtën, duhet... Dalë nga dalë, po. Dalë nga dalë, duhet largojmë për shkak se, me të vërtit, kjo situata ndërshta që përmena dhe maheret në mirëqenja sociale, ka zhvillu egoizmin të i maset e njerëzit, dhe është shumë e quditshme, sa shumë jemi bua egoist, sa shumë dojmë veç për veti, sa shumë dojmë mos me nda asë gjëme me të tjerët, plus me pas mëri nga rezultatet e tjetërit, për kundra zi që është ajo që ne gëzohemi për rezultatet e tjetërit, nuk është që i bojmë ndirë ati, po i bojmë ndirë vetës. Përshkak se ne, energjia jonë pozitive rritët të këne, dhe atëherë kur ajo rritët të këne, ne jemi vazhdimisht lumtun, pa qare duhet jemi të lumtun, dhe a kjo unë e kam provu vetë në vetën teme, edhe besoj që aj që e provën, aj ka me u vërtetu, ka me pa që sado që është me energji pozitive, absolut nuk me ndëm për të tjerët keqë. Kjo është e mira që ne jemi shpirtrisht mirë, jemi në poshme vetë vetën, pa më vërstisht tjerave që në rrëthoj.